largimi i drejtorit përgjithshëm policisë shtetit, mund t'u them ju, në 30 vite, është një nga aktet më mafioze të këtë shtetit, sepse Gledis Nano ishte një polic, një komisar i gjeneratës së re, emri i cilit nuk figuronte në 130 narkokomisarët e raportit shërbimit informativ. Raport zyrtar. Nuk kam patur asnjë iluzion se Gledis Nano do të jetë njëri i suksesit. Por tani, të them haptas, nuk kisha informacion për lidhjet e tij me grupe kriminale. Nuk kam patur. Dhe po të kisha patur, e bëra. Mungesa e këtyre lidhjeve ishte diçka pozitive në vlerësimin tim. Pra, ndjehej më i lirë për të përmbush detyrat. Ai u përball me këto probleme. Problemi kryesor u përball me ministrin, i cili donte me çdo kusht këshilltarin e tij të shkarkuar për lidhje me drogën nga ministri socialist, i larguar për në Gjermani, i njohur si një nga arkitektët e përhapjes së drogës në jug, një famoz Aranit Arapi, ai nuk i hapi rrugën ati. Nuk i hapi rrugën ati. Së dyti, doli jahti me vela plot drogë. Ju e keni parasysh reagimin e Çuçit. Kur unë e lidha me personalisht, e lidha me shoqatën e skafisëve, jo tha, unë jam i velisëve. Nuk jam i skafistëve. Dhe doli që pak ditë mrapa një velo plot drogë u kap në Itali. Edhe këtu ai mori informacion se çfarë do ministri në shoqatën e velave, drogë do ministri. Se ku i gjeti ky kët pasion kaq të madh për velat? Droga është pasioni. Kjo, por, ky pati edhe një çështje të madhe me Edi Ramën. Çështja e madhe me Edi Ramën ishte çështja e call centrave. Call center doli emri i Olsi Rams. Call center është një hetim në djenin time, Gjerman, po mund tjetë dhe vendet tjera, se qytetarët janë mashtruar miliona, miliona, dhe këto tre çështje, por së fundi, si që është ajo fjala franceze, cherche la femme, del që përveç këtyre që thash, mundet dhe ca probleme të zonjës Balluku. Jo probleme gjithnjë, të këtyre linjave, jo të tjera, dhe të gjitha këto zbashku bën që a ju të largohet si agenti imperializmit Amerikanë.